shiko, kombinimi i teknologjisë si mjet në funksion të fundëve dhe përditësimit është gjë shumë e mirë, ashtu si kundër është top një nga trendet e kohës në metodologjitë të aspektet pedagogike, kombinimi i përvojave dhe eksperiencave të punës dhe transferimi i tyre në formën e konkluzioneve në auditoret e universitetit. Mbadje kjo teknik apo filozofia e përgatitjes për punën e studentëve sot nga profesionisti vin me përvoja dhe eksperiencat gjata nga fushat profesionit dhe tyre është një zgjidhje ideale nëse do të ishte dhe do të shoqërohej dhe me dashamirësinë dhe bon sensin e këti profesionisti për të transferuar sekretet e zanatit tek të rinj. Dhe jo vetëm për t'i trajtuar ato në sipërfaqe të njohurive, për t'i patur në një moment caktuar përvojës si vartës të tyre. Se ekziston kjo në treg dhe shumë tipike dhe shumë efektuar në plotë raste që profesionistët që vinë nga vite përvoja i ruajnë dhe i mbrojnë sekretet e tyre të zanatit sepse nuk duan zëvendësues në treg, por vetëm asistent. Dhe kjo gjë në fakt është tipike dhe në një pjesë pikërisht, dhe kjo është një tipik, është një trend në Shqipëri që ka qenë kryesisht në qytetet e mëdha, kryesisht në tregun e Tiranës, ku konkurenca është e madhe, ku aftësira dhe mundësitë e profesionistëve ndryshëm për të patur mundësi pune janë të kufizuara, shumë prej tyre qofshin dhe pedagog me shumë përvoja në universitete publike,